Përshëndetje. Mësimi i sotëm është në vazhdim të teksteve rrëfyese letrare, dhe konkretisht është autobiografia dhe ditari. Herën e kaluar bëm dallimin mes teksteve rrëfyese letrare dhe atyre jo letrare, ku thelbësore ishte që tekstet rrëfyese jo letrare bazohen për subjektin e tyre, protagonistët, treguesit kohor dhe vendor, kryesisht në realitet objektiv. Dhe njëkohësisht një dallim thelbësor mes tyre ishte ana gjuhësore, ku gjuha e teksteve rrëfyese jo letrare kryesisht ishte në kuptim të drejtpërdrejt dhe pa shumë figura letrare. Autobiografia është teksti i parë që do të marrim nga tekstet rrëfyese jo letrare në analizë si një tekst subjektiv. Pse është tekst subjektiv? Është një tekst subjektiv se megjithse autori e shkruan me idenë që do ta botojë edhe për të tjerë, ai përzjedh vetë në mënyrë subjektive ngjarjet që do të prezantoj aty. Fjala autobiografi, që e kemi për kufizimin në hyrje, vjen nga greqishtja dhe do të thotë shkruash për jetën tënde. Në përgjithësi, protagonisti dhe rrëfyesi identifikojnë njëri tjetrin, dhe ashtu sikurse dhe ngjarjet e tjera në tekstet rrëfyese jo letrare bazohen kryesisht në realitet, edhe treguesit kohor dhe vendor janë real, dhe treguesit kohor dëshmojnë për ngjarje dhe për periudha historike të caktuara. Autobiografitë më të njohura që njohim në letërsinë botërore është autobiografia e Charlie Chaplin, kurse në Shqip kemi një foto nga autobiografia e Sevasti Qiriazit. Ndërkohë, para se të kalojmë tek veçoritë e tekstit autobiografik, do të shikojmë pak të modelin e autobiografisë së Deradës. Konkretisht, kjo është kopertina e autobiografisë së Deradës dhe këtu ka një foto nga shtëpia e Deradës, cilën e gjejmë përshkruar shumë hollësisht edhe tek autobiografia e tij. Shikojmë pak foljet dhe fjalët që janë dalluar në tekst. Linda kishte lindur, hyra, jepte, çfarë vëmre? Pjesa më e madhe e foljeve në këtë rast i kemi në kohën e kryer të thjeshtë dhe të pakryer, pra kryesisht në shkruarën. Gjë që do të thotë se një veçori gjuhësore e autobiografive në përgjithësi ato kanë kohë të së shkuarës, të pakryer, të kryer thjesht, por dhe kohë të tjera të së shkuarës. Po ta vëmë re janë bërë me blu disa fjalë, maq, kalabri, shën Adriani, si dhe kemi disa tregues kohor, 29 nëntor 1814, 1822, gjë që dëshmon jo vetëm për dhe treguesit kohor real, por dhe për një rend kronologjik tek ngjarjet e autobiografisë. Duhet vërejmë që përveç treguesve kohor dhe vendor të identifikueshëm, ka dhe ndaj folje kohë dhe vendi që shoqërojnë këto tregues kohor nga ana gjuhësore tekstin autobiografik. Vazhdojmë shikojmë tekstin e Deradës, dhe në krye, kur folëm për tekstin autobiografik, thamë që përgjithsisht, gjua është në kuptim, tek tekstet rrëfyese jo letrare është në kuptim të drejtë për drejtë. Në qofë se shikojmë të fragmentin këtu, me të zeza kemi ish kujdesur, imposhtur nga ethet, si një makth i vërtet. Gjë që do të thotë se në autobiografi, për arsye se autori, rrëfimtari, që është dhe protagonist, kërkon që të përcjellë një gjendje emocionale sa më reale tek lexuesi, mund të përdor edhe figura letrare, gjë që nuk e përjashton. Në fund të këtij teksti është rimarrë edhe një herë fragment po nga autobiografia e Deradës dhe vëmë re që foljet janë jepte, rria, rridhnin, janë kryesisht në të pakryerën, ka dhe në të kryerën, ndërsa ndodhet, është, janë folje në të tashmen. Çfarë tregon kjo? Autori rrëfimtari përzgjedh të ndërthur kohën e tashme, kurdo që të arrijë në konkluzione dhe përfundime për ngjarje të së shkuarës dhe do t'i prezantoj sot. Një tekst tjetër subjektiv, rrëfyes jo letrar është ditari. Në fakt dhe ditari origjinën e ka nga fjala ditë dhe lidhet me të, dhe është një lloj teksti rrëfyes subjektiv, i cili shkruhet në distanca të shkurtra kohore dhe kur protagonisti dhe rrëfimtari janë kryesisht të rinj, dhe vetëm për ngjarje të shkurtra të ditës. Ditarët nuk shkruhen për të botuar, por një pjesë e tyre, siç është ditari i
Ana Frankut, ditari një vajzë anonime nga Vjena, janë ato ditare të cilat pasi janë gjetur, janë parë të arsyeshme duke u përpunuar kuptohet të sillen dhe si vepra letrare. Mirë po ka disa lloje tekste që ngjajnë dhe që janë si ditari. Konkretisht është dhe libri me kujtime. Librat me kujtime shkruhen për t'u lënë brezave kujtim. Dhe ashtu si kurse dhe autobiografia, që treguesit kohor përcaktojnë një periudhë të caktuar historike, edhe këto lloj librash, tekstesh, japin dëshmi mbi ngjarjet historike të kohës në të cilën shkruhen. Në Shqip, libri me kujtime më i bukur, mund të themi, që dëshmon mbi ngjarje shumë të rëndësishme të periudhës së diktaturës dhe që shquhet për narracionin dhe rrëfimin dhe stilin e tij, është rënë vetëm për me treguar nga atë Zef Plumi. Një lloj tjetër ditari, por që në fakt nuk është si ditari personal, sepse në to zakonisht parashikohet që të mund ta shohin dritën e botimit dhe stili dhe gjua përzgjidhet kur shkruhet, janë ditaret dhe përshtypjet e udhëtimeve. Në fakt një nga ditaret më të bukur mbi të cilët është ndërtuar një vepër urtimet e Marco Polos, janë ato që Marco Polo ka bërë për vende të ndryshme që ka zbuluar. Por çfarë strukture ka ditarin përgjithësi, para se të shkojmë për të parë veçoritë e tij në lidhje me autobiografinë. Përgjithsisht ditari personal karakterizohet nga një renditje kronologjike e ngjarjeve, dhënia e ngjarjeve në kohë shumë të shkurtër dhe përdorimin e vetës së parë të përemrit vetor. Mbi zotron koha e tashme nga që ngjarja shkruhet në momentin ose më njëherë pasi ka ndodhur, por mund të ketë edhe reflektime të ndryshme ka dhe përmes së shkuarës. Gjua zakonisht është jo formale, pra ligjërimi mund të jetë bisedor, mund të ketë shkurtesa, fjalë jargon, dialektalizma e të tjerë. Ndërtimet sintaksore të fjalive kryesisht janë të thjeshta dhe fjali jo shumë të gjata. Më poshtë kemi një fragment nga një ditari Nolit, i cili e ka shkruar kryesisht kur ushtronte aktivitetin e tij shoqëror dhe si drejtuesi i shoqërisë Vatra, dhe konkretisht kemi një fragment me z nga takimet për botimet që ka bërë në shoqërinë Vatra. Po këtë përsëri, nuk ka asgjë të thotë këtu që të lutoj. Po dua të them sa lehtë isha edhe që të studioj. Merrni me mend se a zorë është sot. Sot nuk mund të shkruaj në harmë dhe përse të marrë shprej aparat edhe pas taj të studiosh edhe të mos përbuesh asë një vetë lipë për të marrësh. Okay, ky ishte një fragment nga një fjalim i Nolit dhe që i ka dokumentuar dhe ditarin e tij mbi aktivitetin në shoqërinë Vatra. Po ta shikojmë këtë fragment nga ditari i Nolit, do të shikojmë që mbi zotron koha e tashme, sepse ngjarjet janë rrëfyer në koherencë me kohën kur ka ndodhur, dhe ka ndërthur dhe kohë të së shkuarës për reflektimet e brendshme që ai ka mbi ato ngjarje të kohës. Gjua kryesisht thash mund të jetë në këtë rast në ulidhe ka përzgjedhur, po pjesa më e madhe e ditarëve personale nuk kujdesen për ta përzgjedhur gjuhën. Ka një gjuhë krejt të zakonshme. Por çfarë dallon ditarin nga autobiografia? Në vijat përgjithshme na tham që ditari shkruhet për veten, autobiografia për të tjerat. Dhe nëse autobiografia shkruhet në distancë kohore, ditari ka një distancë shumë të shkurtër të kohës kur shkruhet me ngjarjet që kanë ndodhur. Zakonisht ditari ka rrëfime shumë të shkurtra, ndërsa autobiografia është rrëfim jo vetëm i gjatë, por dhe i përpunuar. Ndërkohë që nga ana gjuhësore, mund të themi që ditari ka një regjistër gjuhësor jo formal, ndërsa nga tek autobiografia ka një regjistër gjuhësor më formal. Pak a shumë këto ishin nga ana teorike, çfarë është ditari dhe autobiografia dhe dallimet mes tyre. Në krye të ushtrimeve kemi dhe një pyetësor të shkurtër, cili mund ta bëni vetë, është vetëm e alternativa për të kontrolluar sa jeni në gjendje të dalloni ditaret nga autobiografia. Gjeni alternativën e saktë. A më i ditë sa i gjatë më duke sot. Në mëngjes hapa dritaren të shoh se si është koha dhe teksa vështroja kalimtarët që kalonin rrugës, pash një grup të rish që po vraponin duke qeshur me zë të lartë. Është ditar personal, ditar udhtimi, libër me kujtime apo autobiografi. Gjeni alternativën e saktë. Ishte një librari e bukur në rrugën e barikadave, që sot nuk i ka mbetur as gjurma më e vogël. Atje mund të gjejë gjithnjë lumoskëndën. Ju luta babait të më shpinte një ditë ai. Gjeni alternativën. Është autobiografi, ditar udhtimi, ditar personal apo libër me kujtime. Ndërkohë, prap janë të njëjtat alternativa, vetëm se këtë radhësh për fragmentin. Familja ime kishte mbetur në Rusi gjatë luftës së dytë botërore,
e gjyshme që ishte i burgosur nga Mussolini kishte pak mundësi të fliste me familjen e tij. Baba im ishte në barkun e nënës së tij, gjyshësime, kur në mbetëm në Rusi, ndërsa gjyshi ishte i burgosur. Ajo komunikonte vetëm me të vetëm me letra. Pyetja tjetër, me të njëjtat alternativa për të përzgjedhur, në mëngjesin e ditës së nesërme ne u ngjitëm. Në mëngjesin e ditës së nesërme ne u ngjitëm. Pasi bëm një gjysmë spirale në maljen e pirrit Kalas, mbjellëm ullinj të lashtë. Kjo ngjitje nuk vazhdoi më tepër se gjysmë ore. Mirë, detyrë shtëpie. Këtu kemi një fragment nga autobiografia e Nolit, cilën unë e përmenda më parë se është ndër të paktat autobiografinë shqip, por dhe në llojet e tjera që është shkruar në veten e tretë. Dhe konkretisht çfarë do të bëni detyrë pasi ta lexoni fragmentin? Do thoni pse është në vetën e tretë, çfarë efekti ka ajo tek lexuesi? Dhe ndërkohë që rendi kronologjik do ta shikoni që nuk është ruajtur, pse është prishur ky rend kronologjik, ç'përshtypje krijon sërish kjo te lexuesi dhe cila teknikë rrëfimit është ndërthurur në këtë rast? Ndërkohë, në fund të faqes kemi një fragment nga ditari i Liri Belishovës, por ka shumë ditare të femrave shqiptare të cilat janë në atë kohë nuk janë shkruar vetëm për të mbajtur për vete, por janë dhe dëshmi shumë të rëndësishme historike. Dhe unë përmenda më parë ditarin e Musinë e Kokalarit dhe ditarin e Drita Çomos. Ky ishte mësimi për sot.